Kishte një lajm, pati edhe një reagim tuaj në Facebook, dhe kjo është arsye pse në fakt edhe ju morëm, për intonimin e hymnit në ditën e parë të mësimit. Cila është e vërteta në fakt, hymnit kombëtar të Serbisë? Ja, e vërteta është që Serbia nëpërmjet Ministrisë së Arsimit çdo vjet në fakt jep urdhër drejtorive të shkollave në tërë Serbinë, po sidomos edhe te ne, që të intimnohet hymni serb, dhe kjo është një gjë për të cilën na tash vite jemi duke ankuar. Në shkollat tona edhe e bojkotojmi, nuk është pyetje, por vetëm fakti që imponohet një gjë e tillë është vazhdimësi e një mentaliteti ekstrem nacionalist, i cili nuk e ka kur një farë ndjenje të një kulturë evropiane edhe demokratike. Dhe ne, edhe une, që bëna postimin mbrëm, qëllimi ka qenë që ta bëjmë një paralele dhe një analogji, pra ndaj zhvillimeve në dialog. Edhe i bëra ftesë edhe kryeministit Kurti pas kësaj vizite të dështuar të kësaj jave nga Bislimi në Gafci, që të vjena të shikoje këtë shkollë, të shikoje në zënë së tonë, edhe pas taj nga vendit të bëje një pasqyre për të se qka duhet konkretisht të nënkuptoje terminologjia të cënë të përdojnë në dialog reciprociteti. Pra reciprociteti për mua nuk është që fillon nga target apo nga dokumentacioni byrokratiko-teknik në këpër pikët kufitare, por për mua reciprociteti fillon pikrish në këtë esens të jetës që me pas drejten tëndë të përdorimit të simboleve kombëtare, ashtu si që kanë edhe në Kosovë Serbët, me pasën drejten për të jetuar kulturën tëndë, edhe traditën tënde, edhe autoktonien tënde në këtë vend, edhe pse tash është në administratën serbe, ashtu si që kanë edhe serbet në veri të Kosovës, me pas drejtën me kërku asociacionin, njëjtë ashtu si që kërkojnë edhe Serbia, edhe serbet në veri të Kosovës, me pasën drejtën me jetu këtu pa u pasivizu, se në ata 7.000 dhe 10.000 qytetarë vetëm i kemi të pasivizuar, edhe unë e pras që qeveria Kosovës ta përdore këtë mekanizm që shpërdorë Serbia ndaj nesh, me pasivizimin shqiptarëve në Luginë dhe Brezhevës, edhe ndaj serbëve në veri të Kosovës, që ta në nënkuptot që jemi reciprok. Ja? E kështu që kjo është aja ideja që na ta kuptojmë pak ma gjërë, se sa vetëm këta komentus të vetë vendosjes, fake profilave dhe të dashëruar verbrish në liderin suprem në Shqiptari, ja? Të diferencojmë pak, se ne nuk jemi njerës të cilë këtu jetojme, edhe jemi pro Vučićit, edhe jemi pro Serbijës, po na e luftojmë një mënyrë të përdiqme politikat e saja të trashigura nga ish Jugoslavia edhe nga Miloševiqi në vazhdimësi, kurse ju a gjenë Kosovë edhe ata tipët që rinë gjithë ditë në Facebook e shijojnë lirien tani që 20 vite në Kosovë. Esenca është të bëjmë një diskutim, një analizë edhe një pasqyrë të shqiptarëve në Luginë dhe Preshevës të qartë, dhe pastaj të përdorim atë në dialog në përmjet qeverisë. Por, qeveria për momentin është begi subjektive dhe është ullheqën nga partia në pushtetet cëla ideologjin e ka në prioritetin më të lartë të mundshëm, edhe kjo e letë ngurt në këse analize dhe në këse diferencime të cëtë unë i përkërkoj dhe përbëj, edhe normalisht të nëse edhe reagojnë të anë në formë që shpo reagojnë të shme mujtë të tëra. Mirë, e di që e keni një mos marveshje me qeverinë e Kosovës, që derivoj edhe me mos vizitën, mos takimin me ju të zëvendës kryeministit edhe gjëra tjera, por më intereson, si ka ndodhur në të kaluarën, është kërkuar ky intonimi i këtij himni, edhe si çfarë kanë bërë nëse shqiptar, shkolla shqiptare? Siç e thash, domethënë çdo vjet kërkohet, po ne shkollat tona kur asnjëherë me zëvendësit tonë shqiptar nuk realizojmë. Drejtorita në pastaj normalisht që marrin vërejtje nga ministria, bët gjdo herë debate dhe politikë mrenda në Serbi, se pse shqiptarë tash kështu bëjnë, bla bla. Ama unë e thash, Serbia e ka edhe e shofëmi edhe në lidhje me Kosovën sidomos,
ka vështirë të përshëndetet me idejen e rasës më supreme në Ballkan, e ka vështirë të përshëndetet me atë idejen se ne jemi ata të cilët kemi udhëhequr edhe në kohën e Jugosllavisë, jo vetëm Kosovën, por edhe gjithë Jugosllavinë, edhe duhet në vazhdimësi të jemi ata. E kemi vështirë që të përshëndetet edhe nga politikët të imponuara apo edhe të ndoshta të dashuruara, kështu inkognito ose nuk e di, të Rusisë, e cila ka atë panslavizmin të si doktrinë të saj nëpërmjet Ballkanit dhe serbëve në Ballkan. Është në një situatë Serbia që edhe leadershipi është i stërvjetruar, ne e shohim Vučićin i cili ka qenë në qeveri të Miloševićit në viteve 90 dhe e tash vetë personi në fjalë e ka problem psikologjik me bërë një ndryshim të tillë që me dalë në një frymë demokratike dhe më konë i menqër edhe me thonën hej, a diçka ka ndollë luftë, ka ndollë zhvillimet të shumëta dhe normal që Kosova tash është pranuar mbi 100 shtete dhe hajde i thonë ona, ok, po të pranojmi. E kemi një Serbi e cila është anë në këthetrat fetare të qartë, kishës të kërdoqësin. E qartë, kryetar, kam drejt për drejt kryeministrin në një event, të të përvojë që ekipim të apyës drejt për drejt aty dhe në përrimin një shkollë. Faleminderit shumë për këtë. I bën të fala. Faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Premise se komentoni udhën e Serbisë që në shkolla shqipe në Serbi të intonohet himni i Serbisë, është ngjarje të reciprocitetit kjo? Nuk bëhet fjalë për kurfar veprimi demokratik e human, për kundrazi, sa më e dobët që Serbia ka rëshi Kosovës, aq më shumë po e gërsohet ajo. Andaj edhe një lloj agresivitetit të shtuar të Serbisë duhet ta kuptojmë për brenda dobësimit të saj në përgjithësi. Kosova është shtet i pavarur, sovran dhe demokratik, i cili angazhohet për të gjithë qytetarët pa dallim, por natyrisht ne angazhohemi edhe për shqiptarët në Serbi. Ju e dini që shqiptarët që janë nën Serbi, në Preshev, Medvegje, Bujanoc, ata janë të diskriminuar. Dhe dëshmitar për këtë ishte edhe delegacioni ynë i cili ishte në vizitë atje, ku përveç se mori pjesë ministrja jonë arsimit, ishte edhe zëvendëskryeministri ynë. Kemi pasivizimin e adresave në Medvegjë, por për herë të parë është ndihmuar me buxhetin e këtij viti me 2 milion euro Preshevë, Medvegjë dhe Bujanovë, do të vazhdojnë të ndihmohen nga ne. Siç e ka thënë poeti ynë i famshëm, Esat Mekulli, zullumi këputet prej strashi, andaj edhe ky zullum i shtuar i Serbisë që bëhet madje edhe vetëm mbi serbët në Kosovë, është duke i ardhur fundi për shkak se shteti i Kosovës është gjithnjë më demokratik, më i fuqishëm, më i pavarur, e këtë e dëshmon edhe me reciprocitet kash i Serbisë.